Pas shpërthimit të eksplozivit në banesën e Gazmir Dacit, policia Tiranës ka shoqëruar 3 persona të dyshuar. Ata janë ndaluar nga uniformat blu dhe mbahen në qeli, por ende nuk ka prova që i lidhin me ngjarjen. Burimi nga policia Tiranës thonë se në vendin e ngjarjes nuk është lënë asnjë provë dhe se hetuesit po punojnë për të gjetur pronarin e makinës me të cilën autori mbriti pranë banesës së familjes Daci, hodhi lëndën shpërthyese dhe më pas u largua me shpejtësi. Gjithashtu policia po mban në vëzhgim familjen Kolaveri, me të cilën familja Daci ka konflikt prej vitit 2015. Hetuesit sqarojnë për Report TV se deri më tani nuk është shoqëruar asnjë prej anëtarëve të familjes Kolaveri, por është zgjedhur që të vëzhgojnë lëvizjet e tyre ditët e fundit. Për sa i përket lëndës shpërthyese, dyshohet se ajo është përgatitur në mënyrë artizanale dhe më pas është hedhur pranë banesës së familjes Daci. Aktualisht hetuesit janë përqendruar te pista e Akmarës, pasi në vitin 2015 Gazmir Daci vrau Valmir Kolaverin dhe plagosi rënd vllajin e tij Robert Kolaverin. Një vit më pas, djali tjetër i familjes Kolaveri, Ergys Kolaveri, i bëri atentat në burgun e Vaqarit Gazmir Dacit, por pa sukses. Këto vrasje dhe plagosje kanë bërë që oficerët e krimeve të rënda të mbajnë në vëzhgim të rrept familjen Kolaveri, por nuk përjashtohet pista që eksplozivi të jetë shpërthyer për të përfituar azil. Kjo pasi Xhelal Daci prej disa muajsh ndodhet jashtë Shqipërisë pasi i trembet hakmarrjes dhe ka kërkuar që edhe familja e tij të përfitojë azil, por deri më tani nuk ja ka arritur. Rreth 150 gram lëndë eksplozivi u vendosën te banesa e familjes Daci mëngjesin e së premtes. Shpërtimi ka qenë aq i fuqishëm ajsa ka thyer edhe xhamat e disa banesave të tjera në zonë. Xhelal Daci në një lidhje telefonike për Report TV tha se nëse shteti nuk merr masa, atëherë ai do ta kmerrë ndaj familjes Kolaveri për krimin që ka bërë djali i tij, Gazmir Daci. Krye familjari tha se nuk mban përgjegjësi dhe se Gazmir Daci po vuan dënimi në burgun e Vaqarit.